Më rrih, kam ftohtë, po më afrohet vdekja, po po, vdekja. Por pse të vdes mbyllur në këtë burg të zi, mbërthyer pas kangjellave të hekurta? Edhe qielli më duket i zi, sterrë i zi. Sot nuk e mbaj mend. Mund të kem mbushur dhe t'i kem kaluar të tetëdhjetat. Vdekjen doja ta prisja në shtëpi. Por kush do të më marrë? Kush? Më kanë harruar. Edhe djali, edhe vajza, të dy më kanë harruar. Po ti o bir, a të zë gjumi? A thua me vete, çfarë bën, a fjete o nënë? A të kujtohet fëmijëria jote, kur bije gjirin tim e belbëzoje, o nënë? Më thuaj o bir, a do të më marrësh një ditë? Të jem pranë teje, të vdes në shtëpi, të mos më nxjerrë nga vdekja burgu, të mos m'i mbyllë sytë policia sytë e mi. Dua o bir të presësh ngushëllime mbi varrin tim, të më thuash një lamtumirë. Shpirti im të prehet në paqe e ty o bir të të jap bekim. Të të jap bekim o bir. Faleminderit.